Jo, ishte një ngjarje që duhet ndodhte për të vërtetës, sepse themelimi i Partisë Demokratike hapi rrugën e pluralizmit dhe një frym gjithëpërfshirëse në qytetarinë shqiptare kërkonte domosdoshmërinë që rrëzimi i sistemit shoqërohej me domos dhe me largimin e figurës Enver Hoxhës si mbartës i diktaturës dhe si ekspozues i drejtë për drejtë i gjithë atij sistemi i cili për të vërtetës në opinionin qytetar ishte i urryer dhe kërkoi domosdoshmëria e rrëzimit të sistemit dhe natyrisht ndryshimi i sistemit. Duhet thënë që 20 shkurti është produkt i një lëvizje studentore. Pra, studentët janë prezent në dy lëvizje shumë serioze dhe që kanë ndryshuar historinë e Shqipërisë. Janë në vjetor, por përsëri në mënyrë të pavarur janë edhe në shkurt. Pse e them pavarur? Sepse në një periudhë për gati 10 ditësh, një grup studentësh të shkëputur nga Partia Demokratike dhe nuk kishin absolutisht lidhje me Partinë Demokratike, zhvillon aktivitetet në qytetin e studentit. Dhe në atë periudhë, në qytetin e studentit mbledheshin me qindra mijëra qytetar të Tiranës që mirnin pjesë në këto lëvizje dhe rrjedhimi i tyre lindi dhe solli atë lëvizje e cila u firmos për largimin e emrit Enver Hoxhës nga universiteti dhe inkorsisht për largimin e çdo lloj simbolike, nuk ka kërkesë të Partisë Demokratike për një gjë të tillë. Kjo kërkesë është bërë vetëm nga studentët dhe prandaj merritet drejt për drejtë këtyre studentëve. Që natyrisht në atë periudhë ishin të implementuar në lëvizjen që po ndodhte dhe që në atë udhëhiqej politikisht nga Partia Demokratike si proces. Procesi rrëzimit të Enver Hoxhës nuk është lidhur me Enver Hoxhën, nuk lidhur me Partinë Demokratike.